Ministria e Kulturës vazhdon dëgjesat për ndryshimet në ligjin e të drejtave të autorit. Elva Margariti kërkon që ndërhyrjet në ligj të rregullojnë mungesën e transparencës së agjencive që menaxhojnë të ardhurat. Ka një mungesë transparencë në mbledhjen e tarifave për përdorimin e drejtës së autorit dhe është konstatuar mbi të gjitha dhe një mungesë besimi e përdoruesve të drejtës së autorit në tërë sistemin e menaxhimit kolektiv në Shqipëri. Ndërsa kinastët pjesë e forumit për mbrojtjen audiovizuale të autorit, drejtuar nga Semir Kumbaro, shprehen se FMA ka qenë vetëm një agjenci transparente. Çdo gjë ishte bukur, çdo gjë ishte korrekte. Ishte njëri që të ankohej, nuk erdhi njëri që thotë, ore, unë jam i pak knaqur, ose po të kene një këtu, unë i lutem shumë të thotë që unë nuk jam i knaqur. Në mënyrë se si ju i keni ndarë këto para. Ministria kërkon përcaktimin e drejtorit të sportelit unik për drejtën autorit, i cili si pasaj ka quar në kolaps mos funksionimin e ligjit. Neni 138, i cili flet mbi organizimin dhe funksionimin e sportelit unik SUADA, ka nevoj për përmirësime dhe ka nevoj për dispozita të cilat do të kishin zgjidhur nëse do të ekzistonin në ligj, edhe aktualisht aty ngërçi në të cilën ndodhet sporteli SUADA. Faktikisht, nëse nuk ka një vendimarrje dhe një dakordësim midis të gjitha agjencive, ashtu siç munduam të bëjmë dhe këtë vit nëpërmjet një dialogu transparent midis agjencive dhe Këshillit Kombëtar Drejtës Autorit, mendojmë që përzgjedhjen duhet ta realizojë Këshilli Kombëtar në rastet kur nuk ka një dakordësi midis agjencive. Semir Kumbaro, i cili ka qenë drejtues i këtij sporteli për pak muaj, jep arsyet pse ky sportel duhet të shkrihet. Që SUADA nuk duhet të ekzistojë fare. Çdo njeri që vjen ke SUADA e quante vetëm pronar edhe sa për kuriozitet, po ju them që këtyre burrave dhe grave që gjysmat janë, ju dhan 8 milion lekë të vjetra për vjet e sot. Dhe ne i refuzum. Në i kohë që ti me 280 milion, se ka marë aji, edhe ne na jep 8 milion, së mundi ja Piro Milkanit 7.000 lekë vjetra në vit, apo dhe dhimi të rana në gnozi, se është turë. Dhe që rëzu pozicionin si agjensi drejtuse SUADA-s, arrita të marë nga banka një kontingent për 77 milion lekë të vjetra. Si do të 15 jam, ja kam këtu prap SUADA-s, me likuidu ca borgje, ky pararësi im i SUADA-s ja kishte të tretve. Ne jemi institucione jo fitimprurëse dhe nuk majemi me buxhet nga shteti. E pas ndeshemi në një logjik tjetër. Jeni me urdhë ministrisë jepni filanit 62 milion. Jepni filanit 27 milion kërko. I të njëjtit mendim janë dhe kinastë të tjerë. Ky problemi i mos funksionimit të SUADA-s lidhet me shpërdorimet e jashtëzakonshme dhe të cilat duhet i dorëzohen prokurorisë dhe ata njerëz që kanë drejtuar SUADA-n në atë mënyrë duhet të japin përgjigje përpara gjykatës. Janë disa grupe, janë disa shoqata, dhe tash krijohet një krye shoqat, do të thonë është tamam organizimi i centralizuar komunist. Që në fillim të vitit sporteli unik nuk ka drejtor ekzekutiv, pasi agjencitë nuk kanë rënë dakord për një emër. Gjithashtu, nuk kanë pranuar as propozimin e Këshillit Kombëtar të Drejtës së Autorit.